Ministria e Drejtësisë i rekomandon prokurorit të përgjithshëm fillimin e procedimit disiplinor për 12 prokuror në rrethin e Korçës. Bazuar në ligjin për organizimin dhe funksionimin e prokuroris në Republikën e Shqipëris, vërbëmdaria e tyre është konstatuar me shkelit e tyres në ushtrimin e një politike të butë dënimi orientuar drejt kufive minimal, munges e efektivitetit të përdorimit të mjetit ankimit dhe mos respektim të afateve ligjore në ekzekutimin e vendimeve. Shkelit të konstatuan gjatë një kontroli që Ministria e Drejtsis ushtrojnë në rethin gjyqësor kordës gjatë muajt pril të këtiviti. Kontrolli kishte për objekt të thurinë politikës penale dhe në veçantë të dënimit të ndjekur nga prokurorët e kësaj prokurorie gjatë 2011 ës si dhe ecurinë lirive themelore të subjekteve të procedimit penal dhe në veçantë të të ndaluarve dhe të arrestuarve gjatë fazës së ekzekutimit të vendimeve penale. Raporti kontrol të të i kontrollit është bazuar tek inspektimi faktmbledhës i kryer në prokurorinë e Korçës dhe të dhënat e nxjerrë nga portali i gjykatave. Inspektorët kanë kontrolluar gjatë inspektimit faktmbledhës 434 çështje penale të përfaqësuara nga prokurorin në gjykim, të cilat përfshin vërmëtarinë 12 prokurorëve. Nga inspektimi ka rezultuar se ekzistojnë shkelje proceduriale në 39 raste të qëndrimit të prokurorit në gjykim, të cilat u atribuan 12 prokurorve. Nga 10 procedime penalit, inspektuara për gjykuarit me masë sigurimi arres me burg, në fazën e ekzekutimit të vendimit penal kanë rezultuar me shkelje 5 për e tyre ose 50% të rasteve të kontroluara. Nga 601 qështje penale për cilat është dhëmë vendim për të fundimtar nga gjukata rrethit korsh, 369 ose 62% e tyre nuk janë ankimuar as nga prokurori dhe as nga i pandeori nga të dhënat e marra nga portali zyrtar i gjykatave për qytetin e rrethit gjyqësor Korç, rezulton se për vitin 2011 kjo gjykatë ka dhënë vendime fajësie për 541 çështje Në 212 çështje, 39%, Prokuroria Rreth e Gjyqësor Korç ka kërkuar masa dënimi në minimumin e dënimit të parashikuar në dispozitat për katëse penale. Nga 212 raste ku prokurori ka kërkuar minimumin e dënimit, në 121 raste, 66%, gjykimi është zhvilluar me procedurë të shkurtuar. Të gjitha këto çështje nuk janë ankimuar nga prokurori duke e mbyllur në shkallën e parë të gjykimit me dënime të kërkuara në minimum dhe të ulura nën minimum për shkak të gjykimit të shkurtuar të planuara nga të gjitha palët. Dukë o bazuar në gjitha të donat e si përpërmëndura, Ministria Drejtësisi ka rekomanduar prokurorisë procedimin disiplinor të 12 prokurorve të rrëtet korë që u konstatuan me shkelje.